Si po me sa duket shesin më shumë imazhet e liderave të mëdhenj, Zoti Rama, imazhin e vet, apo Meta Berisha që kanë që shkojnë vet në çdo fushat, prezantim, zën pjesën kryesore të kohës televizive, pra shesin më shumë tek ose titin më shumë votues imazhet e tyre. Kjo është nuk është problemi të titi më shumë votues se sa më tepër përruajtjen e status quo-s. Dhe pikërish kjo është një ndër problemet kryesore që ka politika e vjetër. Politika e vjetër është edhe në momentin kur nuk është ajo protagonistja, kur nuk duhet jetë ajo protagonistja, kur diskutohet për probleme që s'kan lidhje me politikë në madh. Nuk kanë lidhje me linjat politike, nuk kanë lidhje me divizat politike, kanë lidhje me administrimin e qyteteve, kanë lidhje me çështje lokale, të cilat nuk përplasen në ideologjitë në partive politike, ata përpiqen të kapin këtë protagonizëm. E bëjnë me dhunë, sepse është e dhunshme, ha? Pra nuk është se njëri po pyet tani se çfarë mendon Edi Rama për Sali Berishën në një kohë kur qytetarët e Gramshit do votojnë për kryetarin e bashkisë si do t'ju japi ujë apo jo 24 orë qytetarëve të Gramshit, ha? Çlidhje ka se çfarë mendon Berisha për Ramën apo Rama për Berishën kur qytetarët e Tiranës janë për të zgjedhur një projekt mes një transporti publik që është mizerabël si në Itali në viteve 1940 dhe 1950, apo një qyteti që ka një transport publik si një vend evropian në shekullin 21. Çlidhje ka çfarë mendon Rama për Ilir Medën apo për Sali Berishën në moment që qytetarët tani po diskutojnë për atë 25.000 lekë e faturës ujë që të vjen ty. Çmimi i ujit është rritur dhe nuk ka ardhur uji 24 orë. Pra nuk kanë lidhje këto. Pra ata mundojnë me dhunë që ta marrin këtë gjë. E kuptoj.